Në Durrës, prej ditësh ka nisur të ndihet atmosfera e festave të fundvitit. Dekorim festiv mund të gjesh jo vetëm në sheshin qendror Liria, por edhe në hyrje të qytetit dhe sheshe të tjera. Profesuese e drejtorisë të turizmit pranë bashkisë të Durrësit, Floreta Kërtusha, tregon se ku janë vendosur zbukurimet, duke shtuar se nuk do të mungoj edhe kalendari i aktiviteteve në kuadër të festave të fundvitit. Këtë vit, në këtë prag festash, bashkia Durrës ka sjellë një dekor ndryshe, plot ngjyra, më shumë zbukurime, jo vetëm në sheshin kryesor Liria, por edhe në bulevardet kryesore, bulevardi Epidam, bulevardi Dyra, apo në rrugët e mëdha të qytetit, një dekor i cili vjen ndryshe nga vitet e tjera për të gjallëruar akoma më shumë atmosferën festive në qytetin e Durrësit. Madje për të gjallëruar akoma më shumë të gjithë këtë atmosferë, vjen edhe ky program i pasur me aktivitete kulturore dhe artistike. Prer të parë do të zhvillohet edhe panajiri verë dhe tradit. Një ndër ato aktivitete më të veçanta dhe që vjen për herë të parë në fund vit është panajiri verë dhe tradit, që organizohet me mbështetjen e Fondit Shqiptar të Zhvillimit në datat 22-23 dhjetor në sheshin Liria. Pjesë e kalendarit të festave të fund vitit do të jenë disa koncerte, si aktiviteti me këngët e kryshlindjeve, ai simfonik, apo dhe koncerti fund vitit në sheshin Liria të qytetit.